Back in Boy. Muzika dhe kultura shqiptare ka pasur influencime nga më të ndryshmet, po nga më të ndryshmet dhe ndoshta si mesdhetar më shumë kemi influenca të fuqishme nga italiani, nga greku, nga slavi, na ato ta bëjmë qefin ty, si një shkodrane denj, si ishte ajo, malo whisky, malo Coca-Cola. Ti di ato, nuk duan ti dëgjojnë. Do të flasim në fakt për influencën në kulturën, në pop kulturën dhe në muzikën shqiptare, ndër vite që ka pasur në fakt edhe kultura angleze. Një nga përfaqësuesit më të mirë të kësaj, sepse në fakt kur ti do të dëgjosh muzikë që ka influencë të rëndë angleze, banda e parë që du të shkon në mendje, banda shqiptare, le të themi, është pikërisht Rit. Një, dy, tre. Rit Fall! Yes. Ne kemi në lidhje direkte Altin Gocin, si nuk ka nevojë fare për prezantim. Qose do më përshëndetje. Ndonjëri nuk e njeh ti vit turp. Dhe atëherë ti nuk e jetuar në Tiranë. Unë nuk e di çfarë. Nuk e dëgjuar muzikë të hajrit. Adoleshencë që pasur në jetën tënde. Altin, mirëmëngjes. Mëngjes, përshëndetje. Mëngjesi. Si të kapi ky mëngjesi anglez në fakt, se është krejt shi. Në fakt, sa po mdoli gjumi me ulërimën tuaj, rin, po, kështu që tash jam mirë. Zbët, si e mirë? Mirë, në përgjithësi mirë. Atë gjen mëngjesi duke punuar për festivalin e këngës, apo e ke lënë atë punë? Jo. Shiko, nuk... Për festival pak nuk është se duhet detyrimisht mëngjesi, mund duhet të darkë, po jo. Për momentin djatë. Unë prandaj u bërë artist, duhet të thotë që të zgjon dorë, të shohë dorë dhe të punoj në darkë. Të flekur të bllon. Sepse në fakt mëngjesi, m'fal, don mëngjesin ç'është vërteta nuk kam ikën ato kote buka që zgjohen vonë ç'është vërteta. Tashi jemi rritur, jemi prindër, kem fëmijët në përshkolla, detyrimet e tjera, kështu që detyrimisht zgjohemi herë. Sepse pyes për festivalin, sepse në fakt sa herë që njeriu mendon për festivalin në këngës shqipe, nuk ka se si të mos mendoj edhe për grupet të cilat vërtet kanë bërë histori aty. Dhe një prej tyre është pikërisht Rit Folku. Ashtu. Dhe përpara se të shkojmë tek Rit Folku, unë doja që të merreshim me ditët e tua të para si një petronins i veçantë dhe për dashurinë tënde, sepse në fakt, secila gjeneratë ka dashurinë e vet. Siç ka gjenerata e tashishme, kjo Gen Z quhen më të tjerë mela, këta gjenerata re, secila. Këta dashurojnë trepin. Ah, okay. Mirë. Këta e shëson qallë muzike këtoku në imaginatën time. Ndërkohë që një petronins në atë kohë dashuronte muzikën britanike. Çfarë e definon sipas teje muzikën british? Shiko, unë mund të them që jo vetëm një petronins, po mund të flas që edhe më i vogël, le të themi. Ka qenë një lloj dashurie që më ka shtyr i mat, sepse i mat ka qenë pedagog anglishte. Dhe në një farë mënyrë do më thënë këtë stilin anglez, mënyrën e veshjes të gentlemanëve anglez, librave anglez, Charles Dickens në shok, apo kulturën e çajit, nuk e di, do më thënë në një farë mënyrë i kam parë dhe temi në përmjet librave, kuptohet, nga i matë nga bafi, që që do më thënë, në një farë mënyrë kam kriguar që ka të idenë anglezve që i vogël, do më thënë atë. Pra, kontakti yt i parë ka qenë kontakti yt i parë me kulturën angleze ka qenë përpara gjimnazit, për ta themi, je ngjizur me atë lloj kulture. Po, nga klan, po. Domethënë edhe unë kam qenë tifozshëm i ndar midis gjermanisë dhe anglisë në atë kohë, kupton, sepse në Angli ishte nga babi, janë Gjermania nga vetë jemi mirë atë. Anoja më shumë nga Anglia, domethënë nga qepi i timeti, kupton, edhe bën një lloj kështu, një lloj lidhje le të themi. Un kam një pyetje. Hami ti gjocë. A ndihesh ndonjëherë si Englishman në Tiranë, nisur nga kënga e stil? Është e vërtetë, domethënë sipas muzikën angleze, kryesisht muzikën angleze, në përgjithësi muzikën e bukur, po aq më shumë ata angleze, un them që kam kështu në DNA, damar, në një farë mënyrë them që i përkas asnjë muzikë. Megjithatë, ja, domethënë le të flasim më drejt që jetojmë në Shqipëri, kemi lindur në Shqipëri, si sado që të hiqemi, i përkasim sa tokë.
Patjetër, pa diskutim. Don më pëlqen të ndjek të sikush stilin atyre, më pëlqen në përgjithësi Anglia në përgjithësi. Po që cila ka qenë e kthyer me këmbë në tokë. Cila ka qenë influenca më e madhe që ti ke marr? Por besoj edhe ju si band keni pasur idhujt tuaj. Nuk e di, Oasis, The Beatles, a janë këto brenda stilit? Atëherë po flasim për vitet, le të themi kur un jam kam filluar dëgjoj domun vitet që kanë qenë vitet 80. Mm-hmm. Ka qenë domethënë dikun 8 vjeçare. Ëh, mm-hmm. Shifshim atë vit italian ke rajone, ka qenë një emision Note Rock shifte për këto bandet. Mm-hmm. Angleze, amerikane dhe prindin thonë që këto janë Beatles. Kuptohet von ishte domethënë mes viteve 80 me pak sa të ulët. Sepse sigurisht. Kishte filluar Tiroja sa do pak, domethënë, por që frika ishte vërdalse kjo. Pa diskutim. Ëh. Mm-hmm. Edhe aty ku i kam parë për të parën kanë dhënë një çu gjendje shoku. Edhe mbaj mend për shembull këngën e parë kanë dëgju Elena Rigby, ishte megjithë domun jo vetëm audio po dhe video, megjithë klipet e tyre. Kjo është këngë The Beatles, po? Edhe Beatles, po, Elena Rigby edhe mm-hmm. shmar nga pjesë nga filmi Yellow Submarine mm-hmm. dhe Beatles vëndë për shtypë, si ka mundësi dhe një band që lozin me kitarë, dhe kam bërë një këngë me Quintet Harqesh. Mm-hmm. Ishin të qudira që unë si perceptojnë atë kohë, mm-hmm. Që aty ka në shenja. Pasaj duke u rritur, pasaj duke ziruar dhe atë duke marr albume, ka qenë koha jon, ka qenë koha kasetave, t'jap këtë më jep këtë. Edhe krijova një lloj bindje që ky është grupi im i preferuar. Dhe vërtet pasaj ndoqja McCartney, po nuk besoj të kesh ngelë vetëm tek Beatles, je zgjeruar goxha në repertor me. Po flasim për fillesat, pasaj po themi pasaj sepse etapat janë me adoleshent. Në adoleshencë kur fillojnë qik edhe metali paksa, mm-hmm. kupton ose Dudi ka qenë mix. Mm-hmm. Për shembull Dire Straits, koha okay. Petrolini, për shembull mm-hmm. Dire Straits, domethënë Stingu, Elton John, çka kanë qenë muzika pop britanike, domethënë Phil Collins, koha jon. Mm-hmm. Pastaj fillon me edhe çik me grupe metali, don kemi pas dëshirë për dëgjuar gjithçka, kupton? Mm-hmm. Sepse tek e fundit edhe kjo është edhe misioni, kam përshtypjen e një njeriu që të paktën për sa i përket muzikës, mm-hmm. që eksploron, kupton, dhe në fund fare mundohet të gjejë vetën aty ku i pëlqen. Mm-hmm. Altin, ti po thoje pak më parë që je prind. Po, e kapi. Tani, nëse fëmijët... Si më duk si kur the prinç. Nuk i djetë, me gjësë jemi në Angli, dhe ishte shumë bugur. Jo, po thoja, nëse fëmijët e tu, nuk do dëgjonin muzikë të mirë. Nuk do dëgjonin rock. Sa do mërziteshe? Jo, që shë vërteta, unë timen e kam bërë, që të do më thënë, unë klonë... Je munduar të influencosh, do më thënë. Jam munduar, thash, gotën e madhe Kloan e kam që ka qenë, ku ka qenë, 1-2 vjeç, i veja Paul McCartney, i veja DVD. Okay. Dhe do më thëmë vetëm ashtu mund të hanë të bukë. Po Samir, se zakonisht ta fëmijët nuk kanë bukë pa Baby Sharkun. Po bra, e Samir Paul McCartney se... Të pak të nushet me diçka në këtë rast. Mirë, po kuse vogla Hana ka qenë qik me dirë në zgjedhjen e vetë, kuptohet ajo është 6 vjetë shtani, por një fenomen ndodhi para, kujtëm para ta kosh, para një 2-3 mush, po më thonin që papi në apen Beatles ati digjojnë njerë. Mm-hmm. Edhe mu po qebi, do më thjesht kishin që e vetë, do më thonë që e digjojnë, do më që unë bejnë njerë her pasere një diqka, mm-hmm. edhe... Në fund do më dhe një thash që më vjen mirë që më pytët, që doni digjoni, po edhe unë kam dëshirë të tërgoj që i ka pas përqy babi më ka qenë i vogël, kupton? Tashi është varet nga ju, sepse është ndërsh normale, sepse kanë muzikën e moshës vetë, kupton? Kanë të telefilmat, serialet, Walt Disney, nuk e ditë, dhe... Po të pakën, me sa kuptojnë, më tënë, janë kultivu me muzikë, dhe muzikë mirë. Unë nuk jam partizan që du digjoj pa tjetër rock ose pa tjetër pop, të pakën mos digjoj muzikë keqe. Mm-hmm. Me këtë jam, do më tënë. Absolutisht. Dhe mundohem t'ja heq, do më tënë, një muzikë, t'ja heq direkt e një diçka që unë i them herë pasi me jargonin e familjes muzikë furgoni. Dhe
Për shembull, duke folur për adoleshencën, në adoleshencën time un kam pas dëgjuar dëshirë dhe heshtje që hynte në të preferuarat e mia. Domethënë nëse ndër brenza po. Po, dikur e dëgjoni, më këndoni, më kështu e kuptova veten time që para një javë, po e dëgjova dhe isha. Ishte duke shumë të vetë nostalgji. Po nuk është vetëm brezi, nuk është vetëm brezi juaj, edhe ne, po arsyesh se, domethënë, unë nuk kisha lindur akoma kur Rit Folku prodhonte muzikë. Por pavarësisht tashmë kur jam rritur, është ajo çështja që thotë Altini, e njohjes së muzikës së mirë. Sigurisht. Transmetohet. Ne kemi dhe një hyn arkivave të YouTube-it. Me muzikën shqiptare mundem ta vazhdoj pak edhe aty dikur kur dëgjonim neve këtë, ka qenë një legjendë që qarkullonte, jo po kur krijua kjo kënga, ka qenë ky kitaristi që i bëri këto notat me gishtin e vogël. Do të thotë çfarë? Unë nuk e di çfarë nuk është thënë për këtë këngë. Na tregon ndonjë sekret që tani po e marrësh. A nuk është kjo, është një legjendë domethënë. Në qoftë se flet për dëshirë dhe heshtje, për këtë këngë. Pa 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 pa. Dëshirë dhe heshtje mund të thotë vetëm kaq që për të bërë që ke shpej shokut ton, shkumun me Simon, morëm si shikonjak. Dolëm pas 2 orës domethënë. Edhe kaq që ishte. Asnjë histori e mirë nuk fillon me qumësh. I rash pak për shkurt, domethënë, po që pak a shumë kjo është edhe e quam festival të saj. Altin, ti vazhdon. Dolja që doli. Me sa dion vazhdon akoma dhe performon, apo jo, her pas here. Luan muzikë akoma. Por fatë keq për momentin jo. Jo, për momentin në rrugë të tjetë na prisi punë të gjithë. Po, unë vazhdoj mirë. Mhm. Profesor nuk e kam lënë, kupton? Dhe për këtë ndjen mirë, domethënë se shoh unë që kam akoma forca. Jo, po se them, vjen një far momenti. Kam diçka. Ah, pra, se këtë doja të thoja, se vjen një far momenti që njeriu me kalimin e viteve dhe kur ka fituar kaq shumë eksperiencë, ka ndonjëherë dhe në një pozicion pak më të tërhequr, në pozicionin e producerit, në pozicionin e mentorit. Por është me rëndësi që njerëzit me kalimin e viteve të vazhdojnë akoma, sidoqoftë na dhurojnë akoma emocione, sepse Rit Folku, pavarësisht se ndoshta nuk ekziston më si një dyshe, ajo vazhdon akoma të ekzistojë në zemrat e njerëzve dhe këngët, siç e tha edhe Mela, vazhdon akoma të dëgjohen. Ti vazhdon e ndjen akoma këtë reagim apo jo? Patjetër, pa diskutim, biles nga gjithë kjo trysni e madhe e gjithë këtyre fansave, po themi, edhe në një farë mënyrë edhe mix brezave, kupton, sepse nuk është vetëm brezi jon, por janë edhe brezët më të vegjël që i kanë dëgjuar këngët tashmë, na bëri atë që ne vjet dhamë një koncert me sikën Rit Folku. Po, e mbaj mend, ishte eveniment në fakt për qytetin e Tiranës, kështu që. Dhe domethënë na prishi pak sa planet kjo periudhë, sepse kishim edhe më sa të kemi ndërmend mos ta vazhdojmë pak si projekt. Aha, pra pas kemi plane, jo, po ti këtë na thuaj. Plas, jo, e kam në sensin, gjithmonë në sensin e lajvit, kam në sensin e gjërave të reja, kompozimeve të reja. E qartë. Të paktën për momentin, këtë kemi si plan, në që ta qojmë qikë më tek problemin e këtë punën e koncerteve, por që gjithmonë të shojmë se si do... Si do shkoj, donse e shoh domun dhe me kërkesën e miqve dhe shokëve se të një pjesë e mirë ngelën pa ardhur në koncert, nuk patën mundësi. Edhe tani keni detyrim që i duhet bërë atë ti, po i duhet bërë atë absolutisht. O Mermë, o Flad, e shpjem ti në Liverpool tash. Ma se i kemi vërë. Liverpool do më çoj Fladi, s'ka shanse ku na çoj tjetër. Flad me një nor sa po na ka çu, po që dy tifozë ka Tirana, besoj me Liverpoolin. Është edhe Alfred Trebicka. Dy një vërtet, kam takuar me Fredin. Po, shiko, në përgjithësi domethënë kam njoft gjë Liverpoolas, tifozë. Kupton, kështu që ka, nuk është se jemi komunitet i vogël. Po tash pat në shqyqy që ngretëm kryem në fund të fitom kupon edhe... Ajde urime. Në fakt, në flasim sot për Anglinë dhe për destinacione dhe për qytetet cila duhem vizituar me pa tjetër kur njëri u shkonë në Mbretërinë e Bashkuar. Liverpooli për ty është një nga këto qytetet cila dhe dëshuron, po? Pa tjetër është një ndër ato gjërat që duhem bërë. Mm-hmm. Ajo lista ku ke një listë që thua gjërat duhem bërë, edhe një ndër këto është dhe Liverpool që duhet pa tjetër ta shoh. Mm-hmm. Për vetëm arsye se për mendimin tim aty ka lind muzika dhe futbolli. Nuk e flas vetëm si tifozë, por e shoh edhe në historikun e të gjithave. Mm-hmm. Nuk tash të ta zgjat çka kanë bërë Beatles, se budallik flasun tash ose çka. Ja, por më të por që
Po që edhe Liverpooli flet me kupat me ndër ekipet më të vjetra të 1892 diçka aty. Dhe një nga gjërat që njeriu duhet të shohë në Liverpool është ajo që Altini nuk donte ta zgjasë, në fakt është fakti që ka një fandom, ka kulte, ikona të kulturës në fakt përse përket muzikës në Liverpool pafund, sepse nuk janë vetëm Beatles që kanë dalë nga Liverpooli, por ka gjithë plot banda të tjera. Pa diskutim, po, më fal, Liverpool, me që lidha me Beatles-at, është Magical Mystery Tour, i marrë nga albumin dhe nga kënga Beatles-ave, që është një autobus klasik tipik britanik me dy kaq, edhe me steman e Magical Mystery Tour, si që kanë Beatles-at në ngjyra, edhe të jep të bën një guid në gjithë vendet ku kanë... janë inspiru Beatles-a që kanë bërë këngë, qop në rrugën Penny Lane, qop në Strawberry Fields Forever, është një kopsh po nga kënga, në ke vari Eleanor Rigby-t, ke shpite të katër djemve, nuk e di, donë ka shumë gjyra për të parë. Qop pas edhe aeroporti, John Lennon, nuk e di, ka shumë për shumë. Midis gjithë këtyre gjyrave, informacionit, Anglia, ndikimit e ty, nuk e ke menduar kur të shkosh të jetosh atje? Jo, për të jetosh. Nuk të pëlqen? Jo, se s'më pëlqen, po te për vonë të shikur, them, mendoj. Po atëre, kur ishe i ri që mendon që edhe mund t'i kësh, fje? E, atëre kishim mendje plan e tira nëse do higim. Po që, jo, kam qep t'i shoh, du me tonë, unë jam njeri që kam lëviz, sa do pa, kam shëtit, po që, si thush një herë, dashuria ngel në fund fare për ta pa, në base, pakën me muzikë, më kartin e kam pa në lajë. Ne... Kështu që e kam heqë atë fiksimin. Paske pra me kartin live, ku ka paske pra? Imagina, kjo është një nga gjërat që të bërë, se zë bërë, kjo të bërë. Në Bologna, në Itali, saj që ditërisht vjen në rallë që i e për turne në Evropë, dhe kisha ko që e gjuaja kur do vinde në Evropë për turne, edhe vëndëm i apër të ishë Italia. Më lër e tim se këtë maj duhet isha unë në Bolonje, që e grupin tim preferuar, po karantina na bërë një dhurat të madhe, na prishë i zë. Ma i kemi koromens, nuk e dje këtë gjuar si grup, janë të preferuar, janë Amerikanë të, nuk e në Angles, lëre. Ate jo, nuk pakën, dakord, unë angine dashuroj, për një pisotot që të qenë gjatë e tjera. Mirë, Altin, ne të falenderojmë ty që ishe me ne dhe uzgjove ka qerët. Gjejmë mundësi të falenderojmë live për vite e vite inspirim dhe që keni qenë në shoqëruesit më të mirë të këtyre road tripeve. Ku shkojmë nga jugu ma nga Dërmiu anë. Janë gjithmonë në makinë, janë gjithmonë në frymëzim për para se të bënim ne ish faqe ndo një gjë e kishim si rikë. Nuk guxojmë t'i themi njëri tjetrit o, sepse të këthen batutën merë më flatë. Dhe me ti presim që të rikëthesh, sepse gjithmonë për që nda përdojrat të shprejnë, ti nuk e jetuar natën në Tiranë, që ose nuk e këtë digjuar i të folë. Absolutisht. Shumë falem dhe nga në juaj, se këna i ti që folë me ju, edhe suksese të më teshme. Kënga e radhës është pikërisht për ty, Altin Goci, që në Roma ne mosik aty. Ishim Altin Gocin me pjesarin e bandës Rrit Folë, që e thamë edhe njerë që nga ka shoqëruar dhe nga ka frëmëzuar për gjërat të madhave në momentet të ulta dhe të rriturat të jetës. Çfarë bën një shqiptar për të ikur nga këtu, është tema e ditës së përsot, 069-4103 është numri i telefonit, dërgoj mesazhin tuaj, ndërkohë që për Altin Gocin ne kemi The Beatles dhe Come Together.